fatto sarapi una tovescia con poesia da tipo da cicoci. Emri ne asajka dashra e ka studiuar në Bulgari dhe Tanja e famshme është bërë famshme nga poezitë e Fatosit këtu, dashurit me emrin Tanja, tragedit me emrin Tanja. Unë kam takuar atë me Fatosin, kuptohet, mbas 90-s kjo. Fatosi kishte krijuar familje këtu. E kemi takuar në Sofje. Dhe kam parë nga afër tragedin, se si ata takohen, në më të një andar nga vitet 50-an, e shkuam në fund të viteve 80, dhe në mbas 30-20 vjetës. Dhe prap ata e donin se kishin arruar njeri tjetër. Pra ndaj e thot që ti do të vish pa tjetër kur e di kjo unë të po të presë, ose si së të desha pak më shumë. Dhe këto janë ato që e zhvendon, kush do, e pa ndërta ime, supi kohës time, janë gjërat cilët e evidentojnë Fatos Arapin në atë lloj pike që do të mbetet, sepse i përkasin çdo lloj kohe këto lloj gjërash. Më ka lënë një shënim dore për poezin Tana. Ka tre variante në librat e tij. Dhe po të marrësh mendimin kritik shqiptar në gazetën Drita, në revistën Ndori, ose edhe në gazetat e viteve të fundit, flasin për një përkim të baladës shqiptare të Tanës me këtë poezi të Fatos Arapit, e cila nuk ka të bëjë fare me të. Sepse ajo Tana e kësaj poezie të Fatos Arapit nuk është Tana e poezisë popullore. Ajo është Tanja, që ai pas 40 vjetësh vajti dhe e takoi përsëri. Dhe ky takim aty i dha mbresa shumë të thella. Pse? Pasi e takoi, Fatosi u lut që të blini një parçizme për gruan që kishte në Tiranë. Dhe pasi i blen dhe shkuan te hoteli për të ndarë, Fatos, ne pasi jemi qenë të bërë për njëri tjetrin. Pse i thot Fatosi? Se gjithmonë mendojmë për të tjerët.